Është rritur kompania, çfarë ka bërë kompania në vite dhe si sot në këtë kompani, si në shumë kompani të tjera, ka vende pune të cilat paguen absolutisht njësoj si në Europë. Dhe natyrisht, kur them në Europë, kam parasysh Europën fqinje, nuk kam parasysh Francën apo Gjermaninë, po patjetër kam parasysh Greqinë, kam parasysh Kroacinë, kam parasysh një sërë vendesh. Dhe nga ana tjetër, duke qenë se së bashku me ministren kemi dëshirë të flasim për se si gjithë ky realitet transformues edhe në sektorin e ndërtimit mbështet rritjen e vet tek ekonomia që rritet. E pamë të udhës që t'i kërkojmë themeluesit të kompanisë edhe prezantimin e projektit të ri. Dhe kështu bëjmë një diskutim dy anësh, nga njëra anë çfarë është bërë deri tani, dhe nga ana tjetër një projekt që është një ambicie e të ardhmes, edhe që është pasqyrë e një sektori të ndërtimit, i cili në Shqipëri sjell shumë të mira, por nga ana tjetër për fat keq, si çdo gjë në këtë vend që sulmohet kur shfaqet me sukses, që goditet kur shfaqet si ndryshim, që mbulohet me baltë kur shfaqet si një shenjë e të nesërmes, është një sektor që merr në mënyrë të vazhdueshme goditje, sulme, baltë dhe që lëndon një numër të madh protagonistësh të tij. As nuk e vë në diskutim që edhe në sektorin e ndërtimit, si në çdo sektor tjetër, ashtu sikundër në Shqipëri, si në çdo vend tjetër, përfshirë edhe vende që na bëjnë leksione neve, ka probleme dhe problemet këtu në Shqipëri patjetër që janë më të mprehta në disa raste se sa që janë në vende të tjera. As nuk e vë në diskutim që jo çdo gjë në sektorin e ndërtimit është e pastër, është e qartë si drita e diellit dhe është e çmuar si djersa e dhjetra mijëra njerëzve që japin jetë këtij sektori. Por ama që këtë sukses evident të Shqipërisë, që këtë transformim të Shqipërisë që sektori i ndërtimit e bën të dukshëm, të prekshëm, menjëherë sapo dikush vjen në Shqipëri, ta fusim në kornizën e krimit, është diçka e neveritshme dhe e papranueshme. Jaku është njëri nga ata që janë pas këtyre projekteve. E kanë të vështirë të tjerë që vinë na vizitojnë që të besojnë si ka mundësi që Shqipëria mund të bëjë ndërtime të tilla. Po punë e madhe fort se e kanë të vështirë. Ka shumë arsye pse Shqipëria mund të bëjë ndërtime të tilla dhe janë arsye lehtësisht të lexueshme nga të gjithë ata që duan t'i lexojnë ashtu siç janë. Është e pamundur për disa që ta pranojnë suksesin e Shqipërisë, po punë e madhe fort. Por ama është e pamundur për ne që të pranojmë që Shumica dërrmuese e atyre që investojnë në ndërtim të futen në thesin e baltës për disa që mund të jenë patjetër ashtu siç thuhet, po jo për të gjitha më. Dhe një, ja, dhe ka disa fakte të rëndësishme për t'u nënvizuar. Vetëm ky projekt, vetëm nga ky projekt, ende pa filluar puna. Bashkia e Tiranës ka marrë 14 milion euro taks vetëm nga ky projekt. 14 milion euro janë një shumë e konsiderueshme. Ndërkohë që në këtë projekt, nga ky projekt, kur të bëhet realitet, qyteti do fitoj, komuniteti do fitoj çerdhen, do fitoj kopshtin, dhe ndërkohë, Bashkia e Tiranës mund të fitoj edhe një shkollë, sepse angazhimi i investitorit në këtë rast është që të ndërtojë dhe shkollën në momentin që do t'i jepet trualli për ta ndërtuar. Dhe në këto 14 milion euro janë edhe pjesa që shkon tek 3% për strehimin. Pra, kush investon në këto projekte, natyrisht investon për një vlerë të shtuar, nuk diskutohet. Pa diskutim që këto apartamente nuk i blen dot asnjë i varfër dhe asnjë njeri që thjesht jeton me një pagë të ulët apo mesatare. Por ama nga ndërtimi i këtyre apartamenteve, Bashkia e Tiranës dhe bashkitë që ndërtojnë të tilla marrin një taks që është 3% vetëm për fondin e strehimit, për të ndërtuar dhe për të investuar në skema të strehimit social dhe të strehimit të përballueshëm. Pra këto ndërtime kontribuojnë edhe për strehimin e përballueshëm. Pa u futur në të thella, dua të them që në ndërkohë për gjithë ata që lehin në çdo gjuhë që lehin, nga shqipja deri në anglisht edhe në gjuhë të tjera, dhe që menjëherë nxitojnë ta kornizojnë këtë transformim të Shqipërisë dhe Tiranës si transformimin e krimit. Sot që flasim, ky projekt ka 350 apartamente të porositura nga vetëm diaspora shqiptare dhe që janë të porositura dhe nuk paguhen me cash, që të jemi shumë qartë, po paguhen me bankë. Paguhen me bankë. Dhe 350 apartamente janë 1/4 e apartamenteve që do të ketë gjithë ky kompleks i madh. Dhe sot janë të porositura dhe të kontraktuara. Prandaj është shumë e rëndësishme që në një moment caktuar, herë pas here, njerëzit të informohen.